Gratë naftëtare kanë hyrë në ditën e 8 të grevës në Ballsh, teksa gjendja e tyre shëndetësore duket e rënduar. Pas thirrjes së kryeministrit Edi Rama një ditë më parë për të ulur në tryezën e bisedimeve, gratë thonë se nuk do të dalin nga greva. Ato i kërkojnë Ramës të shkojë vetë në ndërtesën ku po zhvillohet greva për të parë situatën e tyre. Po, të gatshme jemi të negocion, po të vi këtu, kreu i qeverisë. Të vi këtu, të gatshme jemi, ndryshes vetë, nuk dali. Ne kryeministrit të dhej negociatat, jemi e presim të na vi këtu edhe. Jemi në gjendje të rënduar shumë, sot një shumë të rënduar. Po mendojmë të ngrejmë një grup negociator, të vi këtu në uzinë, jemi dhe ne, ja dhe punëtorët, edhe kaq ta gjejmë zgjidhjen këtu. Ne këtu është do t'ja di fare. Themi të zhgënjur shumë erë, vetëm nga greve, e duam zgjidhjen. Grevistët theksojnë se ata nuk duan t'i bëjnë presion qeverisë, por të marrin vetëm pagat e tyre të prapambetura. Na ditë këtu, sa të marrë pagat e mija? Të hedhi pagat që kemi fituar me gjyqë, 13 paga. Absolutisht jo nuk është presion. Presion është diskutosh që të dalin gratë nga greva, jo të futesh në grevë. E të kërkosh lekët presion. Punëtorët e rafinerisë së Ballshit pralajmëruan se do të dalin nga greva vetëm kur të marrin një zgjidhje.